Jakub Krasniqi nuk është lejuar të futet në sallën e gjykimit të dhomave të specializuara në gjykatën speciale në Hag, i veshur siç kishte planifikuar. Sigurimi ka detyruar atë të heqë kollarën, siç ka bërë të ditur në krye të seancës avokatja e Jakub Krasniqit. Apo përdor gjykata speciale standarde të dyfishta, krejt kjo në këtë blok të katërt të programit. Në një linjë të drejtë për drejtë kemi avokatin Gjevdet Smakiqi. Përshëndetje, i nderuar mirë se vjen Kosova Today. Dhe familjarin e vetë zotrit Jakub Krasniqi, Dardan Krasniqi, në një linjë të drejtë për drejtë. Përshëndetje, Dardan. Përshëndetje dhe për juve. Por para se të kalujem dhe ka aspekti emocional, dua që fillimisht në aspektin procedural, por edhe juridik të ndaljen pak me zotin Smakiqi për diskutuar këtë që mbase edhe mund të quhet si një standard dyfisht. Kujtojmë që kjo kollare ishte e vënë më parë edhe nga Nasim Aradinaj, që ishte i akuzuar i gjykatës speciale. Pse këtë rast nuk u lejua zotri Jakub Krasniqi me këtë kollare që kishte simbolika të kombëtare? Po, konsideroj që gjykata speciale apo dhëmet e specializuara të Kosovës, të cilat po udhëheqen nga gjyqtar dhe prokuror ndërkombëtar, tashmë përveç shkeljes së të drejtave flagrante, të drejtave njeriu që punojnë në paraburgim, zotri Jakub Krasniqi dhe krerët e UÇK-s dhe pjesëtarë të tjerë të cilët nuk është shpallur ende në ndonjë gjykim i furmës së prerë, konsiderohen të pafajshëm dhe rrjedhimisht ata janë të barabartë, sikurse ne që jena jashtë atyre dhomave, aty në dhomave të qendrës së paraburgimit në Hagë. Dhe për me tepër, përveç që është shkelje, është absurde dhe është një, si me thonë, një motivim për të cënuar dignitetin personal dhe integritetin e zotrit Jakub Krasniqi, sepse une sa e di në asnjë rregullore të dhomave të specializuara dhe asnjë ligjin për dhomat e specializuara nuk ekziston një ndonjë dispozit ku mund të ndërhysh të zonë të pandehurit, apo të dyshuarit, apo të akuzuarit, se si të të paracitet në gjykatë. Për me tepër, kollarja me ngjyra kuqe, zemë, shqiponje, të cilin e kishte prezentuar në seancën fillestare zotri Jakub Krasniqi, kryetari i parlamentit, ishte themelusi i UÇK-s, ishte dashur gjykata më një herë të marrë masa ndaj atyre sigurimave apo kurdo që ka bërë këtë cenim të dignitetit, dhe kjo është për të ardhur keq, sepse edhe qeveria Republikës. Po, duket se na kemi një telashe të vogël teknike me Smakiqin, por kaloj tek Dardani për të parë mbas edhe okay, duket se e kemi. Mirë, atëherë se sikur ti kur ta lam në gjysmë. Po, dhe lam gjithë sërper, thash qeveria Republikës Kosovës dhe shteti Kosovës duhet të interesuat më shumë se si po trajtuan shtetasit e sojë, sepse fundit kjo. Ok, dhe risaj të regulojmë linje me zotin Smakiqi, kalujem të këtë Dardani për të mparë në base dhe ato që shenë ju si familje qoftë gjatë gjithë procesit, e dim, zotri Jakupi është në moshë shtyër, dhe për fatë keqë palafaqohet sot me akuzat të tila. Por, deri në kollare, Dardan? Shiko, tash u bë një koregjatë që ata gjendën atje dhe për ne nuk është ndonjë risi, nuk është rasti por kur balavachohemi edhe ne si familjarë, po edhe ato atje me gjare që janë të pakuptushme, që nuk kanë asë edhe një logik të primit, një fundit ishte edhe kjo me qështja kollares. Naturisht, ne si familjarë kemi gati 4 vite që balavachohemi me këndjenjen e qenit në një burg, në një qender të paraburgimit, pa u kry gjykimi me një gjykim së tërzgjatën dhe naturisht kur një gjykim së tërzgjatët dhe kur nuk ka një bazë të fortë për çka po bëhen atje, naturisht që do të kemi çdo ditë edhe gjëra të tilla të pakuptimta çesharake. Në fund fundit edhe ky rast i fundit do të ishte një alarm edhe për organizatat për mbrojtjen e lirive dhe drejtave të njeriut që të reagojnë, po ashtu edhe institucionet e Kosovës duhet të ishin më të zeshme se atje përveç që po gjikohet dhe po trajtohet në mënyrë kaq të holt një pjesë e vetë historisë të Kosovës, e historisë më ndryshme të Kosovës, ata janë edhe qytetarët këtij vendi dhe duhet kishim edhe kujdesin edhe tretmanin e mjaftueshëm edhe të institucionit të Kosovës, po edhe në përgjithësi të organizatave që merren me lirinë e drejtat e njerëzit. Ju si Krasniqi, keni informacione cila është historia e kësaj kollares? Nuk ka diçka të veçantë. Kjo ajo është një kollare që ka disa shqiponja të vogla, është fundit kundër simbolike jona, edhe ashtu ne tërkohen bombardohen me të ashtu quajtur në frazë është gjykatë e Kosovës, e keni themeluar vetë si argument kur po nuk po kanë ndonjë argument tjetër, dhe tash nuk e kemi qartë pse duhet të jetë pengesë
paraqitja manipulore të tillë. Në fund fundit ajo simbolizon identitetin tonë kombëtar dhe si e tillë nuk duhet as të vrejhej në një seancë gjyqësore. E lëre më të bëj temë. Duket se kishte pasur të veshur edhe Nasim Haradinaj. Ashtu, ka qenë, me siguri ka qenë e njëta, ata janë bashkë atje, mund të kemë bashkëndimin e kravata, është një kravat ose një kolare e lezeqme, që thashë simbolizant diçka të veçantë me ta, mirë po nuk ka pas asë tendencë dhe e skojtë fundit ne e jemi shqiptarë dhe është e drejtë e jona njërzore të mbrojmë dhe ta kultivojmë identitetin në kumëtarë. Okej, okay, më duhet këthejmë njerë të këzotis Makiqi për të pyetur lidur me këtë që deklarove ti vetë, Dardan, një gjykatë që... dhe edhe Dardani interpretohet që është e Kosovës, pak të një gjërisht po, se duhet të pengojnë simbolet? Po, unë e thakë edhe një herë, nuk ka asë një arsytim, asë logik, asë juridik, asë procedural, se një kolore mund të ketë rëzikuar dikënd, ose të ketë ofenduar, do kënd brenda salës gjykimit, fundit, kolorja është çështje personale dhe nuk është ndonjë provokim, por dhomat e specializuara në Hagë apo tashmë qendra para burgimit, zyrtarët e qendrës para burgimit, po ma qojtë mollën atyre gjykatave të ish Jugoslavis ku arrestoheshin shqiptarë sepse mbanin një shall kuqe zë, sepse punje me flamur kombëtar. Dhe si seriozisht, kjo është për të ardhur shumë keq, me vjen keq edhe prej familjarëve të zotit Jakup Krasniqi, por kjo është një ofendim edhe ndaj Republikës të Kosovës, sepse fundit ata janë thash edhe një herë janë ende të pa gjykuar, konsideruan të pa fajshëm me prezumimin e pafajësisë dhe ata gëzojnë gjitha të drejtat themelore të njerëzit. Unë po them që qeveria e Republikës të Kosovës ose më keq me thon kretë e UQK-së në Hagë nuk ka kusht të mbroj, nuk ka kusht të interesuat për ta, dhe natyrisht që edhe aty ka brenda zyrtarë në Hagë që ndoshta janë të motivuar apo të nxitur nga qarë që antikomtare, antishqiptare, sepse një kollare nuk mund të nxisë në asnjë mënyrë nacionalizmin brenda një sallë të gjykimit, dhe për më tepër një kollare nuk ka mundër të ofendoj asë. Një kollare nuk ka mundër të ofendoj apo të cënoj asë një kategori të personave asë brenda salës, asë jashtë salës. Po, na intereson një detaj i vogël mbase për Dardanin si familjar. Nuk dim se si janë procedurat, por mbase i dini ju, i lejohet familjes i dërgoj tesha, veshje në gjajshëm të akuzuarve atje? Gjitha robat atje që janë nga familja, nuk është që ata furnizohen me roba nga dikush tjetër. Natyrisht janë ato procedura për futjen brenda gjëra gjësendë në këtë rast edhe të robra, po nuk është që kemi pas në një udhëzim të veçantë, dhe tha dhe avokati, nuk është që ka një procedurë caktuar që ndalon gjërat e tilla, dhe prapë po e rifeksoj atë që thash më herë, që është fyse edhe për Jakup Krasniqin, edhe për ne, edhe për gjithë kohën shqiptar, po dhe gjithë qytetarët e Kosovës që një çështje e tillë bëhet në një kohë kur fundit nuk ka asnjë kuptim. Prandaj po e tham, u bën 3 vite gjysë gati 4 që ata gjenden atje dhe nuk është e raport që ne ballafaqohemi me gjëra të tilla pa kuptim të dhe nuk e di kujt i shërbejnë. Natyrisht kur përsëriten këto gjëra shpesh edhe neve na lind dyshimi që mund të ketë nganjëherë tendencë caktuar nga dikush, nga çështje të caktuara, edhe pse nuk duam ta besojmë këtë, mirë po veprimet nga hesh në ndonjëherë më janë të tilla që çojnë në dyshime të tilla. Ajo që ka ne urojmë si familjarë është që gjykimi të përshpejtohet dhe ta merr një epilog sa më parë, sepse u stërzgjat shumë dhe ka filluar të hupet kuptimi dhe gjykimi. Dardan, faleminderit shumë që ishe në këtë hapësirë televizive kushtuar këtij zhvillimi atje në dhomat e specializuara në Hagë. Një mesazh të fundit mbase? Nuk dini se më dëgjoj Dardani. Dardan, të falendrova shumë për kohën. Falendrojmë shumë Dardanin që ishe i gatshëm për të dhënë edhe të kalimin e tij dhe të familjes lidhur me këtë ngjarje që ndodhi sot në fakt në hyrje të gjykimit për zhvillimin e seancës për gjykimin e zotëria Jakup Krasniqi. Më lejoni të kthej ndonjëherë zotëris Makiqi. Po. Si duhet përgjigjur mbase edhe shteti i Kosovës, a? Ndërhyrjeve të tilla.
Ne e thonë që brenda gjykatës avokatja apo mbrojtësia e zotit Krasniqi kanë ngritur këtë çështje dhe gjykata duhet ta trajtojë, mirë po me vërtet po shihet se është një gjykim i dështuar dhe prokurori zyra prokurori special ka dështuar në gjithë dëshmitarët të saj dhe tash ndoshta ka motivin që të kapet edhe pas kollareve dhe për të ofenduar ndoshta edhe cenuar dinjitetin personal të ta se konsiderojnë të pafajshëm zotin Jakub Krasniqi dhe kryetarin e QK-s. Mirë po, thirrja apo mesazhi është që qeveria e Republikës së Kosovës përmes mekanizmave dhe ndërkombëtar të interesohet sepse ata po në një farë mënyrë tash po kesh trajtuar dhe kjo është edhe konsiderohet edhe dhunë psikologjike ndaj zotit Jakub Krasniqi me heqjen e kravatës për të mos prezantuar veten siç ai e ka të drejtën e vet të prezantohet në sallën e gjykimit. Smakeqi, faleminderit shumë që ishe sot në Kosova Today. Kënaqësi. Faleminderit të ndëruar shikues, një herë është ky ishte edhe bloku i fundit për ditën e sotme, duke ju falendruar shumë që ishit në shoqërinë tonë në Kosova Today. Bashkë do të takohemi nesër me fillim nga ora 12:30, siç do herë me dinamika e ekskluzive siç bëjmë zakonisht. Por në ndërkohë ju mund ta gjeni në YouTube në kanalin zyrtar të Klan